por të lumturi, hirësi, etër të dashur vëllezër dhe motra. Në darkën e fundit, kur Zoti Krisht jepte mësimet e fundit e xënësit e tij, ata arritën në një moment që kuptuan që diçka nuk shkonte. Që do të thotë, kuptuan ka fjalët që sonte ju do më mohoni, që sonte diçka do ndodhte. Dhe atmosfera është shumë e rënduar. Dhe në atë moment Zoti Krisht kthehet e u thotë: është mirë për ju të iki unë, se në qoftë se si ka unë, nuk do vi tek ju ngushëllimtari. Dhe është vetë Zoti Krisht që zbulon dhe i jep dhe emër personit të tretë të Trinisë së Shenjtë, ngushëllimtarit, frymës së Shenjtë, shpirtit të Shenjtë, dhe zbulon mësimet më thelbësore që duhet të dimë ne për atë. Në atë natë i thanë Nikodhimit që shpirti i Shenjtë është si era që dëgjon zhurmën, por nuk di nga vjen e ku vete. Ndërsa sonte, u thot Krishti xënësve të tij, që shpirti i Shenjtë, që ngushëllimtari të zbres te ju, dhe është më mirë të largohem unë. Dhe këtu krijon ca kushte që shumë nga ne nuk e kemi kuptuar. Pse duhet të largohet Krishti që të vinë ngushëllimtari? Dhe duhet të kuptojmë këto gjëra ne besimtarët, se ne jemi të logjikshëm dhe duhet të dimë çfarë adhurojmë. Në shpëtimin ton merr pjesë gjithë Trinia e Shenjtë, edhe Ati, edhe Biri, edhe Shpirti i Shenjtë. Në shpëtimin ton, në kushtet që krijon Perëndia, Ati i jep misionin Birit. Dhe pohon Birin, ki është Biri im i dashur. Te ne njerëzit që të dim këtë ndjekim. Biri, pasi thot si fjala e Perëndisë mësimet e tij dhe na mbush me të vërtetën e tij që ne nuk dinim, duke vepruar me sakrificën e tij na tregon rrugën. Po Shpirti i Shenjtë? Çfarë bën Shpirti i Shenjtë? Zoti Krishtu zbulon xënësve që Shpirti i Shenjtë është në botë, po bota nuk e njeh dhe nuk e merr, se nuk plotëson kushtet. Pra është një thesar i madh në botë, e mbush botën, po njeriu s'mund ta marrë këtë thesar. Dhe është pikërisht dhe një element shumë i rëndësishëm, se atje Krishti ungjilli thot në një moment, ungjillori, që Shpirti i Shenjtë nuk mundej akoma të banonte në shpirtrat tona, ashtu siç e dim ne sot, se i Biri nuk ishte lavdëruar. Dhe si u lavdërua Krishti? Krishti si njeri, jo si Perëndi. Si Perëndi nuk e humbi kur lavdin. Si njeri kur u lavdërua? U ul në të djathtën e Atit. Pra, pardje, festuam ngjitjen e Krishtit në qiell, u ul në të djathtën e Atit, u hap rruga për të zbritur në trupin dhe në shpirtin ton, Shpirti i Shenjtë. Pse? Se natyra jon u shenjtërua dhe u lavdërua, prandaj u hap rruga. Dhe tani, si ai zogu që vjen vërdall, dhe një moment vjen atje te balkoni jon dhe bën folen, dhe në atë fole banon, dhe nga jo foleja nis edhe vjen vërdall prapë. Dhe Shpirti i Shenjtë që ishte në botë, por nuk e njihnim,
shfaqet në mënyrë të dukshme më dhe bën fole. Dhe kush është kjo foleja? Është kisha. Brenda në kish banon Shpirti i Shenjtë. Dhe nga kisha, nëpërmjet misteret të kishës, na pagzon, na fal mëkatet, na shëron sëmundjet, na jep dritë dhe më të madhen. Zbret dhe bën bukën dhe verën, trup dhe gjak të Krishtit. Pra, iku Krishti, po nëpërmjet Shpirtit të Shenjtë nuk iku Krishti, është nëpërmjet nesh dhe ne e shijon më mirë se sa e shijuan apostujt para se të ikte në lavdinë e tij. Ishtë një ngjarje te jeta e Shën Serafimit të Sarofit, ku dikush, Motovilov e kishte emrin, që në fëmijërinë e tij kishte një pikpyetje brenda tij si i krishter. Kush është qëllimi i një të krishteri? E kuptojmë, vem në kish, bëjmë gjitha ato ritualet, gjitha ato që duhen, misteret, shërbesat. Qëllimi kush është? Dhe atje shenjtori Perëndis i zbuloi që qëllimi i një të krishteri është të fitoj Shpirtin e Shenjtë, të bëhet banesë i Shpirtit të Shenjtë. Pse është e rëndësishme të bëhemi banesë e Shpirtit? Sepse vërtet Shpirti i Shenjtë banon në kish, po duhet të banoj dhe në shpirtin e çdo secilit prej nesh. Vetëm kur kemi banues të shpirtit tonë, Shpirtin e Shenjtë, do i fitojmë të gjitha. Do fitojmë paqen, do fitojmë dashurinë, do fitojmë gjitha ato virtytet që kërkojmë të kemi. Por që të banoj Shpirti i Shenjtë brenda nesh, tani që kemi të gjitha kushtet, duhet dhe ne të bëjmë diçka. Duhet dhe ne të bëjmë diçka. Dhe ajo që na kërkohet neve është të krijojmë kushtet, sepse Shpirti i Shenjtë që është i mirë dhe i pastërt nuk banon në trup dhe në shpirt pa pastërt. Dhe ajo që kërkojmë prej nesh është të bëhemi roje të shpirtit ton dhe të trupit ton, që të jetë i pastërt të banoj ai. Po banoj ai, i fituam të gjitha. Ki duhet të jetë qëllimi jon, ki duhet të jetë synimi jon, këtë duhet të arrim para se të mbyllim syt dhe këtë duhet të kërkojmë nga Zoti vazhdimisht. Amin.